Ma se vrit veten, as këtë natë, ti, që shdo mes natë i gjenë shtëpin zhytu në ersirë, ku e zeza dhe drita pikturojnë imazhet e tua surreale, lindur prej një truri të eksituar, nikotin, alkol e drogash. Mos e vrit veten as këtë natë, duaj e vetmin tënde madhështore të shurdhët, zhun tingujsh dhe aroma stubimesh delirante. Mos e vrit veten as këtë natë, vetëm ja jote boheme është më e mirë se gënjeshtra që mbanë në një shtratë burin dhe gruan, se pa gjumësia e liderit pervers që ndëron të shemë qdo ditë nga një ëndër tonën, se makthi ati që fle mbi dyshek parash e rëndyr, spërkatur me pure white, kolojnë. Prit, para se ta pish dhe pikën e fundit të helmit, dëgjoj e qarjen e saksit që vjen nga lokali poshtë, klithmën e mbytur të seksit, pas murit në të majtë, dritmën e celularit, dritmeku, ku visatojt një zemër në ekran, as njerë si e vetëm, o ti mik, që kërkon të shpëtosh veten nga errësira, jam dhe unë këtu, me ty, jemi të tjera ty këtu, që vrasim natën me një gotë koktejl, ku pikëllimi përzihet me pak ënda, pak shpresë dhe pak gjak sherry. Mos e vrit veten as këtë natë.